Përshëndetje, mirë se erdhët në videon e sotme. Si që shikoni, tani afrohet Halloween. Dhe unë sot kam vendosur që të kryoj një video për Halloween. Do të fillojmë me njerë me videon. Atëherë, do të vazhdojmë një make-up të rregullt me foundation, me gjitha gjërat. Kam këtë Beauty Blender që është i lakur, Colourpop dhe të L'Oreal. Do të miksoj sepse këto të dyja nuk janë ngjyra ime. Concealer, do të marr concealerin e Catrice. Tani do të marrë pudrën e Huda Beauty-t. Për bronzer dhe highlights do të përdor këtë të Becca. Vazhdoj me vetullat dhe për vetulla do të përdor këtë lapsin e Colourpop. Tani do të marr këtë gelin e She Styles On, për t'i krehur pak vetullat. Për palet sysh kam zgjedhur Too Faced Peach. Do t'i krijoj syt pak më natural. Do të marr këtë ngjyrën kafe. Colourpop. Dhe tani do të vendos eyelinerin nga Colourpop. Do t'i lyej qerpikët. Një maskara nga Lancome. Dhe për qerpik kam këto të Azeredos. Mm.
buzët do të ndosë këtë ndër rosë. Pjesa më e bukur. Për pjesën e Halloween, unë kam bërë këto dy produkte nga Jumbo. Këtë fake blood unë do ta marr me këtë. Kjo ishte videoja për sot, shpresoj të ju këtë pëlqyer dhe shpresoj që edhe ju ta realizoni këtë look. Megjithse ky produkti i gjakut është, nuk e dija se si ta përdorja, por më në fund e përdora pak me një sungjer, se për ndryshe u bëra dhe rrobat i leva, por
s'ka rëndësi jam. Ditë se si, kjo ishte videoja për sot, shpresoj se t'i këtë pëlqyer. Mos haroni të më ndiqni në Instagram, më bëni like video dhe subscribe kanalin. Vazhdo të shihemi në videon e radhës. Mirupafshim!